në agjenci turistike në qytetin e Shkodrës që në ditët e para të dhjetorit. Vjetre një rritje fluksit të qytetarëve të cilët prenotojnë destinacionet të tyre të preferuara brenda dhe jashtë Shqipërisë për të kaluar Krishtlindjen dhe vitin e ri. Një interes të lartë këtë vit ka patur edhe nga turistët e huaj, bën të ditur Gentiana Mustali, operatore agjencisë turistike në Shkodër. Ka pas interesime për destinacione turistike, si për Krishtlindje, si për vitin. Përgjithsi gjithmonë lakmohen çmimet që janë fije ekonomike, sidomos për në Shkodran. Po ja, ka shumë përmirësim. Edhe sezonin e verës ka pas shumë përmirësim, edhe tani ka përmirësim. Kemë filluar me lviz pak. Po gjithmonë kur hin turistat të huaj, edhe ne lvizim si agjenci fije moshë. Ka pas jashtëmasë shumë, sidomos për zonat malore që ata i preferojnë jashtëmasë shumë. Po, edhe për Shkodrën një shmasë shumë. Ne kena kalu shumë turista në përzyrë tonë. Edhe ba me dalim të pedonalja, ma lërë se i ke plot dhe me tonë turista të ujë. Zonat malore si Kalushini në Malin e Zi dhe Boga në Malcine Mave, betën ndër destinacionet e preferuara, por edhe vendet e tjera europiane. Zonat më preferume janë edhe zonat që bjenë bërë, që është janë skit, Kalushini, Boga, e shumë tjera. Përgjësi, Stamolli, që i ka vazhdimisht, ka interes jeshtë masë shumë, sepse i kanë paketat e përfshime, nuk janë paketat si këtë të ne, atje janë paketat jashtë, vendet janë paketat e përfshime, mjesi, dejka, janë ultimi, janë me guid. Fluksi turistëve të huaj në qytetin e Shkodrës ka ndikuar në përmirësimin e turizmit. Çdo ditë paraqiten pranë agjencive dhjetra turistë të huaj për të prenotuar destinacionet të tyre të preferuara që të kalojnë festat e fundvitit.